Mirë, të nderuar shikues, do të ndalemi tani në një lajm të fundit. Një efektiv i forcave RENEA është arrestuar nga policia e shtetit të Premten pasi është kapur me 1 kg lëndë narkotike kokainë. Për më tepër detaje për këtë arrestim do të lidhemi me kolegun Edison Vatnikaj. Edison, përshëndes, fjala për ty. Po, përshëndetje, në fakt një efektiv i forcave RENEA është arrestuar pasi është kapur me 1 kg kokainë. Atëherë në pranga ka rënë edhe efektivi i cili tashmë është identifikuar, bëhet fjalë për Xhulio Liçin, si dhe dy shokët e tij, të cilët sipas policisë vepronin të tre në trafikimin e lëndëve narkotike. Në fakt ka qenë një arrestim dhe një indicie nisur nga SHÇBA-ja ku kishte marrë informacion për veprimtarinë e paligjshme të efektivit të forcës RENEA dhe disa ditë kishte lajmëruar dhe strukturat përkatëse, ku sigurisht sipas edhe ligjit e kanë dyfyrur efektivin e RENEA-s deri në finalizimin e operacionit. Në fakt nuk dihet nëse lënda narkotike pra ka qenë pjesë rastësisht apo ka qenë ndoshta trafikim të tyre, pra përdornin efektivin e RENEA-s për të trafikuar lënda narkotike, por gjithsesi këto ngelen të pjesë dhe hetimit pasi sa po është zhvilluar operacioni. Në fakt janë informacionet e para të cilat vijnë nga operacioni. Sigurisht me njerë pas arrestimit të tre personave, pra përfshirë dhe efektivin, policia ka kryer edhe kontrollin e banesës të arrestuarve, ku dhe në këto momente ende nuk kemi informacion nëse ka gjetur dhe lëndë të tjera të dyshuara kokainë ose lëndë narkotike, hashash, apo armë zjarre. Sigurisht është një pjesë e hetimit të cilët do të ndiqet pak edhe nga SHÇBA-ja pasi Xhulio Liçi është pjesë e strukturave të shtetit, pra e strukturave policore dhe sigurisht me këto arrestime dhe me hetimet do ndjekën më pas nga shërbimet çështje të ambrëshme dhe anketat në policinë e shtetit. Edison, faleminderit për gjitha detajet. Sigurisht në çdo moment që do të kemi diçka të re mund të kërkosh rikomunikimin pra së bashku.